Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrim, përshëndetje të dashur miq. Ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin për të sjellur pranë jush letrën e radhës. Letra që do sjell është një letër tepër e dhimbshme. Janë lotët e një nënës për djalin e saj. Për djalin që në të vërtetë ajo dyshon se nuk e ka në dhe. Ka ardhur një arkivol. Por çfarë ka brenda atij arkivolit? Çfarë fshihet brenda atij arkivolit? Do ta kuptojmë gjatë rrëfimit të kësaj letre. Po e shkruaj këtë letër me duart që më dridhen. Dhe me zemrën që në të vërtetë nuk gjen qetësinë. Kanë kaluar muaj, por për mua koha ka mbetur në atë ditë të mallkuar kur telefoni ra dhe zëri në anën tjetër më tha se ti nuk ishe më. Që nga ajo ditë unë nuk jetoj. Unë vetëm zgjohem, marr frymë edhe pres. Pres një përgjigje që askush nuk ma jep. Pres një të vërtetë që askush nuk ma thot. Birë të sollën në arkivol nga Parisi. Më thanë se ishe ti. Më thanë se duhej të përshëndetesha me ty për herë të fundit. Më thanë se duhej të të varosja. Por askush nuk më hapi arkivolin. Askush nuk më la të shihja fytyrën. Askush nuk më tha me siguri absolute se ai që ndodhej brenda ishte djali im. Dhe sot edhe pas gjithë kësaj kohe, unë zgjohem në mëngjes me të njëjtën pyetje. A e kam varosur djalin tim? Apo kam varosur dikë tjetër? Kjo pyetje më ndjek kudo. Kur hap derën e shtëpisë, kur ulem në tavolinë, kur shoh fotografinë tënde, kur bie nata dhe errësira mbulon gjithçka. Birë, ti ike në Francë me ëndra të mëdha. Më the se do të punoje fort. Më the se do të më ndërtoje një shtëpi më të mirë. Më the se një ditë nuk do të më mungonte asnjë gjë. Më kujtohet dita kur ti u largove. Të përqafova fort në terminal. Nuk doja të lija të ikje. Diçka në thelb ma shtrëngonte zemrën. Ti qeshe dhe më the, mos qaj nën, do të kthem shumë shpejt. Këto ishin fjalët e fundit që dëgjova nga goja jote. Nuk e dija se do të bëheshin plak për të gjithë jetën. Pastaj erdhi lajmi. Një telefonat, një aksident, një vdekje, një arkivol, një varr. Dhe mijëra pyetje pa përgjigje. Kur erdhi arkivoli në fshat, të gjithë qanin. Njerëzit më përqafonin, më thoshin që të bëhesha e fortë. Por askush nuk e kuptonte se dhimbja ime ishte ndryshe. Sepse unë nuk po qaja vetëm humbjen tënde. Unë po qaja edhe pasigurinë. Po qaja sepse nuk e dija nëse po të përcillja ty. Po qaja sepse nuk e dija nëse poshta ti dheu ishte gjaku im. Më kujtohet momenti kur arkivoli ul pranë varit. Doja të bërtisja. Doja të thosha, hapeni, dua ta shoh djalin tim. Por më thanë se nuk lejohej. Më thanë se trupi ishte dëmtuar, më thanë shumë gjëra. Por asnjëra nuk më qetësoi shpirtin.
Dhe kur dheu filloi të binte mbi arkivol, ndjeva sikur po më varosnin mua. Që atë ditë unë shkoj çdo javë te vari. Flas me ty, qaj, lutem. Por thellë në zemër më lind gjithmonë e njëjta frikë. Po sikur të mos të jesh ti. Po sikur djali im të jetë diku tjetër. Po sikur një gabim të jetë bërë. Po sikur unë të jem ulur pranë një vari që nuk të përket ty. Birë, njerëzit më thonë se duhet ta lë pas. Më thonë se duhet të gjej paqe. Por si mund të gjej paqe kur nuk kam siguri? Si mund të qetësohem kur zemra ime nuk ka marrë përgjigjen që kërkon? Ka net kur nuk fle fare. Dëgjoj zhurmë, çdo hap, çdo trokitje. Dhe për një çast të vetëm imagjinoj se je ti, se po kthehesh, se do të hapësh derën, se do më thuash, nën, ka qenë një gabim. Pastaj zgjohem nga ëndra, shikoj murin, shikoj heshtjen dhe kuptoj se jam vetëm. Dhoma jote është ende siç e ke lënë. Rrobat e tua janë ende në dollap birë. Fotografitë tua janë ende në mur. Asgjë nuk kam lëvizur, sepse një pjesë e imja ende të pret. Ende shpreson. Edhe pse mendja më thot se nuk duhet, por birë, unë nuk kam frikë nga vdekja. Kam frikë vetëm nga një gjë. Të largohem nga kjo botë pa e ditur të vërtetën. Të mbyll syt pa e ditur nëse kam vendosur lule mbi varin e djalit tim apo mbi varin e një të panjohuri. Kjo është dhimbja që më shkatron çdo ditë. Nuk është vetëm mungesa jote, është dyshimi, është errësira, është heshtja. Është mungesa e përgjigjeve. Nëna mund të përballoj urinë, mund ta përballoj varfërinë, mund ta përballoj vetminë, por nuk mund të përballoj mosdijen për fëmijën e saj. Nëse ti më dëgjon nga diku birë, më jep një shenjë. Qoftë edhe në ëndër, qoftë edhe për një çast. Më thuaj se ku je. Më thuaj nëse ai është vari yt. Më thuaj nëse kam ndezur qërinjt në vendin e dur. Sepse zemra ime po lodhet, po plaket, po thyet çdo ditë. Dhe ende pas gjithë kësaj kohe unë vazhdoj të përsëris të njëjtën pyetje para fotografisë tate. Birë, a të kam varosur ty apo dikë tjetër? Derisa të marr përgjigje do të vazhdoj të vi te ai var, do të vazhdoj të flas, do të vazhdoj të dua sepse një nën nuk ndalon kurrë së kërkuari të vërtetën për fëmijën e saj. Me mall, me lot, me një zemër që nuk gjen qetësi. Kjo është nëna jote.